Ndërkohë, shumë analistë europian kanë konsideruar, le të themi, që Kroacia, një nga anëtarët e fundit në BE, në shumë raste, po aq ka përfituar edhe ka humbur nga dua t'i them këto përpara se t'ja përgjigjem për pyetjen tuaj, që shqiptarët duhet të përgatiten që nëse sot kemi një emigracion masiv, futja në BE do rrezikojë Shqipërinë drejt një asimilimi dhe shpopullimi total. Do të thotë do të kemi një dyfishim të emigracionit me futjen në BE. Kur po rrezikohet Kroacia, që është një parajs në mes të Europës krahasuar me Shqipërinë, jeni të bindur që pra po shpopullohet Kroacia, jeni të bindur që Shqipëria do ketë dyndje, sepse pasaporta europiane do japi mundësi çdo shqiptarit punojë në çdo vend të BE-s pa limite. Mirë, e patëm të tendencë kur edhe me liberalizimin e vizave Krishtik, por nuk është se ndodhi diçka shumë masive. Shqiptarët duhet përgatiten që ditën që hyn BE, çmimet dhe hym në euro, çmimet dyfishohen. Për çmime më të larta. Shqiptarët duhet përgatiten që prodhimi vendas do të fundoset. Kemi më të larta se në BE xhan. Ja, Gaba thot, i thot që tani që i kemi më të larta, nuk është se kemi pritur shumë. Kështu që ndoshta na ulen. Do bëhemi kampion, do kalojmë edhe Britaninë e Madhe. Profesor, hajde nga Shqipëria mush makinën me naftë, se të bie lirë. E treta, konkurenca do të jetë e fortë dhe prodhuesit vendas do të fundosen nga fuqia ekonomike e pa konkurrueshme e korporatave të fuqishme europiane. Mirë pra, po tani Rama do t'i bëj mirë apo keq shqiptarëve me të që po thua? Unë kam ardhur në emision për thënë disa gjëra që shumë shqiptarë nuk i dinë.